Më fal, është ndoshta pak emocionuese, po me sa pare në muaj jeton ti sot? Unë me 204 euro. Po duke fol për ndërgjegjen tem, mas po edhe të gjithë këtyre, me 204 euro. Me 204 euro jetoj, 2000 euro kom fakturën, dy fëmijë jem tu shkollu, në Prishtinë jem tu jetu. Mirë, a nuk është e ranë, fëmija shumë politikajve, komandantave, që u bojnë konkurrencë fëmijëve të sheikëve në Dubai, fëmija tyne, e ti, që ke lonë Amerikën ke ardhë, me jetu me 204. Po është e ronë, e ka thonë një milioner Musa. Ajo është e ronë. A nuk duhet më mbrejt po ndërgjegja mu? Po nuk faj ai, pse unë nuk më ditë me jo, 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 hiq. Unë po thot me shëndet si bashkë mirë, po, po që që kemi gjallë. Se mirë, po... A nuk duhet unë kur të bi me flejt, unë Gazmendi, ju tjerë, nëse ku marrë sot 200 euro në ditë, mos më mbrejt ndërgjegja, me thonë, ej, kalal se një Musa Smajli është keq. E vërtet. Unë sot i kam në mollinin e Mleqanit 20.000 kg grun. Mill. A duhet unë më bo rahat me flejt i qetë nëse një bashkëqytetar S'ka mill me, bukë me jeton me 200 euro. Musa Smajli. Shke buka, Që pjesë ka që ma prej mos me ka për media, shko ton jetën sot kam që aty merr e aman mos blej. Na, veç një. Mos blej. Ka dalë. Mos ma qiton në... E, mas po e faleminderit se nuk jam të e bo këtë pjesë. Në Kosovë nuk u ka des kërkush për bukë, po une jam tu shkollu, jam tu nxjerrë, se une, une e di pse jetoj. Për mu, vlera ma e madhe në botë është se jam tu nxjerrë dy doktor. Po, Ata dy po. doktor, jon është Koshare edhe Rabioni, dy doktor. Koshare ka lënë vojzën Me ka dy fakulteta me dheshe jon fëmijë të mirë. Veç një deshta me cek pasi ra fjala. Po se jeta në fund, po. Ylfete Umullin e kom vajzë, kur e kanë vra atë Ylfete Umullin po Podujevë, vajza mu më ka lindur në kon demonstrata në Pejë. Sot, Shqiptarit me ia dhon një macë, për çka po them me të ligin mos paç punë. Një macë me ia dhon duhet me bo kontratë se ta lën macën me të funi. Sot e kom çike gjatë Ylfetit se kom lënë luftë, edhe Adelinin, i kom lënë luftë, e kom shit shtëpinë e bizneset, sot e kom çikën e madhe pa burrë. Mos, veç pak. Se ma ka keq përdorur. Do më lufta, lutna. Më ka lënë pasojat e veta. I, unë i njoh një 20 komandanta që i kanë minimum kanë 200 hektar tokë, prona, po, po, vetura, po, po. ato, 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 që nuk i dihet, nuk i dihet. si që nuk kam, për shembull. Disa, thash. Po. Mirë mos. Edhe me shëndet pa shoh se Se mirë, jo. Nuk je mirë, po. Kam qef me thonë jetë, po, kam qef me thonë jetë je shumë mirë. Edhe jam qërru, jam qërru. Gjithë po këto e baj për publikun. Ju për kam për unë të din po, faleminderit për ju, po, po, nuk ka lidhje për ata. A duhet mu ni qetë, po i tham vetit tonë. Jo, s'duhet, e thoj për thotë. Nëse ti je keq për shëndetit, po... edhe je tu shkollu fëmin edhe jeton po, po, me 200 euro. Kushte mizeri, mizeri, po. Nga. Jo 400 rrymë i kom vëllai sot me manolin, atë nuk s'kom gale, po s'ka më bo. Jam gjendje me bo një farë lloj aksioni edhe me disa bashkatdhetar, disa shok, disa që bravo, bravo. që na ka met pak. Pak njerëzillak edhe Me të nimu me dalë prej kësaj situate se bile ti, hajde qyre, nëse unë pas ta luftu, pas ta luftu. Unë që aty s'kum pas qore, se s'kum pas ka shkoj. Mus, po nëse ke ardhë prej Amerike, mus, na kemi obligim si shoqëri më kujdes, Mos bile po, për keq shëndetin përdorë. Ja, s'keq përdorë, tesh bile bile mbyllim Mos atë po mirë keq gaz. përdorë, se tash na Gaz mbyllim Jo, atë jo, mirë. ti s'm Ja, ke ja. thonë, ti s'm ke thonë. As, Jo, as, jo, veç një. Ja, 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 ja. Pasha Ja, se s'm ke thonë. Ditë sotit, veç As- një po të më thonë kështu. Po, Se unë i ndërgjegja kam jam. dy studenta, Po. ata dy studenta nuk nejnë mirë, më kanë thonë bab, mos ki gole se na tash u gati u Po, bo. anë aty një Po shohë veç, zoti animal. ma mirë për me mshel emisionin sonte nuk di qysh ka mujt me ndodh. Faleminderit për te, mu- ka njerëz mu maj. befasoj Gozi, pasha Zotin. Prej Unë kam shpirtit. qef me jetu. Po. Mos, Lejnë e du, ka punoj, mos muj me punu. Një ushtar i Nuk e UÇK-s. mirë, jam i paralizuar. E po edhe vetë Gozi se kem te te zyra e Gozit te Një avokatit. ushtar i UÇK-s, me konë këtë gjendje, me shëndet edhe me mbijetu, unë nuk nina rahat. Ata bukë që e hanë që njënë Ai që është njeri, edhe ai që po. Unë bindu që e kam haram nëse unë rriqit ku e shoh çiftin tan dhe shumë tjerëve që janë Ta bëjë edhe po po emocionohet Gozi ka jo, po flet, edhe unë po jona si kë. Unë diçka që Që tu vesh pak u mërzita unë, unë mërzita Jo, ti s'na ke thonë, ti s'na ke thonë. Mu më thet shpirti jem. Me ardhë prej Amerike, 13.000 km. A mujtë me marrë pse e qëtëm që të lisë aty? Me shkri gjithçka, edhe me metë në këtë gjendje, edhe na me thonë, hajtë se mirë është, unë nuk më e bo gjumin e qetë. E nuk e di, unë e vish për qëta po mërzit në Edhe te unë je i arsytun çka të falsh, çka të veprojsh, je i arsytun se di që ke vujt. Bravo, bravo, do të gjite, bravo. Që është të mushës? E, ma mirë, mos kam që që mbyllë me së veti, kur gjë se është mbyllje fantastike. Që dura? Avokat, faleminderit shumë, je respektuar, nderuar, faleminderit shumë. Kapnu për fjale për tonë çfarë. Faleminderit. Faleminderit edhe natën e mirë dhe shikuesve kaq të për sonte.